Jemi rikëtur në këtë pjesë të dytë të dashë shumishë dhe me mua në studio, vazhdo të jetë mi moza lanaj, një 34 vjeqare në kërkim të prindive të saj biologjik, por thejnë gjithë historin dhe jetën e saj. Ajo erdi në jetë në 24 djetor të vitit 1985 në maternitetin e vjetër këtu në Tiran, mëmsia Klarita Binaj, ndërsa atësia Roland Binaj, pra dyshojnë që janë prindrit e saj biologjik. Kur ishte gjashmuajshe që i bje fundi që të vitit 1985 1986 u birsua nga qifti Begaj këtu në Tiran. Në moshën 13 vjeqare, ajo mëson të vërtetën e birsimit nga një dokument që gjeti në familje, ju drejtua në nësësaj e cila ja më hoj. Deri sa u lërgua nga kjo jet, as njëherë nuk ja tha të vërtetën, vetëm bashkëshorti të mimozës i ka tërguar të vërtetën dhe i ka dhën të dhënat, emrit, emrat e prinderve biologjik dhe vëndin ku kishte lindur dhe moshën që ishte birsuar. Sot Mimoza i bjeti e 34 vjetës dhe ka vendosur të vinë emisioni pa gjurëm, ta rëthej jetën e saj me shpresën se mund të arinë në gjurëmët e prindëve të saj biologjik, por të mësoj rëndët e saj dhe të vërtetën, pëse u braktis vetëm kur ishte foshnje. Mimoza, tre mbjemra kemë bajtu në jetë. Po. Binaj, mbjemri që dyshojët që pa e ka babaj dhe nëna juaj. Nëna biologike, po. Nëna biologjike, begaj. Më në, në shtëpin ku urrita. Në shtëpin ku urrita nga prindit birsus. Po. Dhe lanaj? Bashorti ti. Që prej moshës gjashtë një mban më banë më bëjemrin e lanaj. Gjatë kohës si ishim në publicitet, më tërgove se si kështë bërë një jetë së vështirë dhe mbrëmë në sot me e kuptoj, ke emocionet të tërgosh dhe të flasësh, të rëthesh atë që ke përjetuar. Më tërgove në publicitet se shumë pak dashurit të kishin dhenë prindrit birsus dhe kjo ishte arsua që u martove dhe e vogël. Po, thjeshtë nuk në dje ndë një afrmitet të ditat të madhë, kur isha në mosh të vogël fa që isha në shkoll, një gjoja fëmijet që flisë një lartë e poshtë, që isha një fëmijë i birsuar, mua së më vindë as pak mirë. Shkoja në shtëpi, pyësja në nënën biologjikë, në nënën adoptuese, pa? i të që këshu këshu më kanë, kam dëgjuar fëmi të flasin, ajo përse i nuk e pranon të, jo thonë të së shë e vërtet. Unë së më dhja së pak mirë. Unë dhja shumë e mërzitur. Në momentin që vendose të kërkoje në në, në tëndë biologike, si, janë djerë keshë, se së të bëj pjotin si unë djenë nuk ka logikë. Unë dhja keshë, babaj dhe në në abirësuse. Kjo po, ishte arsye që ta mohonin për herë. Po, nuk donin as një nasë që të kërkojë rënët e mija biologike. Por ti ishe vendosur. isha e vendosër? Isha e vendosër. Ata asë nuk kanë qënë në krahun tëndë? Jo, nuk kanë dashur asë njëherë që më kërkojë rënët e mija biologike, si gjithë fëmijët e tjerë. Por dhe në gjëratë të tjera, në vendimet e tjera që ke marë në jetë? Jo, nuk kanë nuk kanë për, për krahën. Asë njëherë. E ke menduar në njerë se kabimi mund të qëndroj të këty dhe jo të kata? Nuk e di mba se po unë kam qenë gjithmonë e vendosur që të kërkoj në nëntime biologike. Gjëkush do ishte në vendin tim dhe kërkojnë të këtë të drejt. Mirë vetë, vendose ti ndërpresë është me nënën dhe babaj në që në moshën 16 djeqare, kur vendose dhe të martoheshe, të largoheshe nga shtëpia. Po kur sotën i jetë tre fëmijët, fëmijët besoj nuk i kënë daluar të takojnë gjyshen dhe gjyshen? Uh, jo, nuk kanë arritu, asë njëtë kënë kontakte. Nuk i njohin? Jo. Së kanë pasu asë njëtë gjatë sajkoë, të kënë kontakte. Nuk ishin interes ata, apo ja, që ti që vendose? Jo, jo, dhe ato nuk ishin interes. Nuk ishin interes. Në të shfarë bëndit të Shqipërisë si arritur? Unë jam rritur në fillim, jam rritur në Burrel. Po? Pa? Pas ta jërëdhëm këtu në kamës më shtëpi zonën e Kamzës. Pra, un... prinit bërësus janë me urgjin nga Bureli. Po. Qëfar moshe të... ke ardhë në kërëj qytetë? Uh, Së rritë amë me në dhejqë mirë. Por ke qënë e vogël? E vogël. Kam qënë e moshtë të vogël. Pas ta jetuam këtu në Kamzës. Po më me kushurint? Nga na e nënës, e babë, po. babajt, bërësus, si ke pasur? I kam pasur mirë, më Po sot, ke kontakte? Jo, nuk kam fa e kontakte. Pra, për posë që ke shkëputur mardhënjet me ata që të rritën, prindit birsus, ti ke shkëputur kontaktet dhe me kushurin të tu? Po, nuk kam farë as një lejë kontakt. Por pëse? Lindë pëtja. Po, në edhe nga që u martova, u largova, zënjëri ka jetën e ti, në base. Në mendi që u martova e ke bërdasëm? Po. Dhe kanë qënë prindit birsus që kanë bërdasëmën? Jo, në familjën e burit tim, bashortit tim. Atje jo. Në shtëpinë të ndë jo? Jo. Në familjën e bashortit, po. Pa. Pas i më the dhe pat më parë që prindit bërësus nuk ishin dhe akort. Për martesën. Jo. Që do realizoje. Si ishin as pak dakort. dhe akort. Dhe as dasëm nuk u bënë. Jo. Ke i kur e mërzitur nga e shpi. Po. Pra ndaj dhe pre shumë vitesh 17 apo 18 vite sa i bje. Pa, nuk e shkelu më në atë shpi. Nuk shpirt. kam shkelu më kur. Shkelu në momentin që nëna, bishtu se u largua nga kërjet. Po, u largua nga jeta në varrimin e saj. Dhe më pas me babajnë bishtus? Jo, jo, nuk kam pasu, farë kontakte. Gjë gjithë tyre viteve, sepse ishë ti e para që mërë në vendimin që të shkusje mardënjet me prindit bërësus, po ata të menjë në telefon, të vinjë jo, në familje, jo, një të kërkuan? Jo, absolutisht, asë i nuk të kërkuan. Jo. Ja. Folëm gjatë, e sot me për jetën tuaj, por ju realisht keni ardhën të studio për prindrit biologjik, që ndu i përsiqë dhe njerë të dhënat. Mimoza, Binaj, të da shumish ka ardhu në jetë në 24 vjetor të vitit 1985 këtu në Tiran. Mëmsia është nuar Klarita Binaj, ndërsa atësia Roland Binaj. Kur ka qenë gjash muajshe që, që i bje diku fundi që të vitit 1986, ajo u birsua nga qifti Begaj që jetuan për vitet të tëra këtu në krye qytetës. Në moshën 13 vjeqare, Mimoza mëson të vërtetën e birsimit, duke e zbulua rasisht një dokument në familje, por nëna dhe baba i birsus as i nuk ja pranuan, ja mohuan, ma di nëna dhe i sa u lërguan nga kjo jetë, as nuk ja tha të vërtetën. Sot ajo 4 vjeqe, është martuar, ka kryuar familjën e saj, është nëna e tre fëmive dhe ndodhët më mua në studio. Ka vendosu të rëthej jetën e saj dhe të jetë në kërkim të nënas dhe babajt biologjik. Do të mësoj të vërtetën dhe është e gatshme t'i fali për gjithë shka. Nëse vërtet në mimoza, do arim të zbulojmë të vërtetën e nënas dhe babajt biologjik ku do mësojt më pas edhe arsyet se t'kam praktisur. A i momenti i parë Do t'a falje. Po, do t'i falje të dy. Për tërisa ke ardhën në këtë studio, t'i kërkosh, e imaginoj që kontaktet po, do t'i kesh vazhdimisht me këta njërës që do solo në jetë. Po, është të vërtet. Qëfar do loja është syet që t'ket pasur? Në na, që t'ka braktisur po, t'i e gatshme? Që t'a falje. Dhe t'a gjesh. po. Ne për herë të parë, mi moza për historinë uh, tuaj, me shpresën që darim shumë shpet në gjurëmët e nënës dhe babaj të ndë biologik, të mësojmë të dënat dhe të mësojmë gjithë të vërtetën, ju nuk dini, jasin lojtë të dhënë e tjetër asin në asin lojtë të pi fëmi e keni qëndruar, kemi njësë u kërkimet, presin tashmë disa përgjigje, dyshojmë se mund kështë qëndruar në Tiran, për derisa dhe birsimi është bërë në kërë qytet, Mush, mund të keshë qënë në shtëpin e fëmijës këtu në Tiran, dhe në moshën gjashë, keshë në, kesh në gjashë muajshë në momentin që u birsove. Ti du jeshtë rishë në ditë në vijimë së bashku me mua, po do më premtosh që du jeshtë në këtë studio, pa. edhe me bashorti bash dhe me fëmijët. Po. Dhe unë e uroj me zemër që ne të dhurojmë surpriza. Shumë falim dirit dhe. Të tërgojmë gjithë të vërtetan. Ta mësosh, je 34 vjeqe, ke të e plota, të mësosh kush po, është nëna dhe baba biologjik. Ata dy njerës që të solo një jetë dhe nuk i di marësujet pëse të braktisën në spital. Ke një mesaj, më e sotme për nënën po, dhe baba i po, në kam fjallën për biologjikët? Po, duhet të uh, japë një mesaj, dhe ta në qëllës që ajo të kujtojë që ka lënë një fëmi më brapa, Nëse në ndjekë më e sotme. Nëse në ndjek më e sotme, ta këthej kokën më brapat, kujtoj që ka lënë një fëmi, Më thjesht dua ta një kushosh, një riu që më ka siel njët, ka që. Po për babajnë. Edhe për babajnë, të njoj të një, që të kujtoj që ka lënjë fëmi më brapë, ta këthin kokën pas. Thjesht dua një për të një kush janë përindit e mi, kaq, Se unë kam jetën ti me e me martuar. Në nga Birsus është larguar uh, nga kjo jetë. Po në një mesajsh për babajnë Birsus. <laughs> ja, asë gjemë. Nuk e azja? Azja. Në është ta i mund në ndjeki? Azja, as një mesaj. As një mesaj? Pa. Shë drita jote, dhe vazhdosh të qëndrosh me mua në këtë studio, pasi si do prezentoj dy historit të tjera që ka përgatitur u e emisionit pa Gjurëm, persona të umbër, pasi si në këtë studio, trajtojnë shumë histori. Ironi fati, i shuajmë historit si historia juaj, këtim pas vitesh, historit të humbra para viteve në djetë dhe të umbri që kanë umbër pas viteve në djetë. të qëndrosh me mua. Pa. Të da shumish, do vazhdoj me historin e Bardi Aleshit, një 53 vjeqar nga Lushnja, që është dukur në mënyrë misterioze në vitin 2009, Në no, borin e shtëpis, sa po ishte këthyër nga Italia, nuk djetë asë për fatin e ti që për viti 2009. Kjo histori është trajtuar gjatë në studio, me mua në studio kur është trajtuar historia e ti, ka që vlaj dhe vajza e ti, kanë rëthyur me detaj gjithë histori dhe dyshimet se qëfar mund këndodhur me jetën e ti. Nda e sotme, ne do të arjapim dhe njëherë materialin filmik që ka përgatitur kolegja Elda Lamia me shpresën që mund të marim informacione për babajin e dy fëm kishte pak ditë që ishte këthyr nga Italia. Bardhe Aleshi kishte vendosur që pas shumë viteve emigrim në Itali, të jeton të përfundimisht bashk me familjen në qytetin e titë Lindjes. Ishte data 25 korik i vitit 2009, kur Bardhe nuk ishte qmalur ende me familjen. Bardhe Aleshi kishte përthuaj 10 vite që kishte emigruar drejt Italis dhe ishte paisur me dokumentat regullta. A i njëhe me letra atje si Arben Aleshi, Jeton të së bashku me kunetrit e ti në të njëtë mbanes dhe punon të në ndërtim. Pas shvendosjes nga Italia drejt Shqipëris, vëlezrit e bashkëshortes nuk ishin vënre as një shqetsim që të mund tishte pohuar nga 53 vjeqari. Bëba i dy vajzave kishte vendosur të largohi nga vendi fshinj dhe të fillon të të ndërton të një jet në familjen e ti, në Lushnje. Shdukja në mënyrë të mistersh me mëngjesin e 25 korikut, ka habitur jo pak familjarët, si dhe këtë që e ka njohur. A të mëngjes në të gdhirë, rrethorës 4.30, i ka thënë bashkë se do të dilte për të pyrë një cigare. Që nga i moment, familjarët nuk kanë mundur të mësojnë asgjë, lidur me shduke në pak kuptim të bardhit. A i është pa patur as një dokument me vete. Ka dal nga shtëpia në lushnje vetë me robat e trupit, ndërsa nuk ka patur as gjë tjetër. Sot, në studio do të jetë një nga vajzat, Gjesika dhe vëla i ti pas i shduke e 53 vjeqarit i kalon edhe sot me sytë nga jo derë, pringa u shduk pa lëna s'një gjurmë. fakt ka qënë vajza e ti Gjesika në studio në momenti që është trajtuar historia e bardi a leshit, pra mbrëmin e mbrëmine sot me solën këtë material filmik për të dhënë detaje, për të rikujtuar me shpresën që mund të marim informacione për 53 vjeqarin e humbur. Regia në këtë momente du t'japi dhe njëherë pasaportën e ti televizive, të da shumish shikojni me vëmëndje foton e ti, jemi në kërkim të bardi a është 53 vjeq, vend lindja lushnje ka unë burzhollë i kontakti me bashorten, fëmijët, familjarët e tjerë në 25 gusht të vitit 2009 nga Lushnja, u bën 10 vite dhe nuk djetë azio për fatin e ti në momentin që ka humbur kontaktet me familjen, a i sa po ishte këthyër nga Italia, emigrant prej shumë vitesh në këtë shtet, dhe njihej me emrin Arben Aleshi. Një informacion kam rritur në studio në emisionit pa për këtë 53 vjeqar, që dyshohet në ndodhe cërish në Itali, ku ka njësu një e të re, por në ende nuk dim azjo, pasi ende nuk kemi arritur në gjunë e bardhi Aleshit jeni duke parë foton e ti të dashumish, ka qënë vetëm 23 vjetës në momentin që unë kontaktet me familjen, ka kaluar 10 vite dhe nuk djetë asë për fatin e ti. Nëse ju vërtet keni informacion për barë dialeshin, e keni takuar diku, e keni par jeni të lutur të kontaktoni me emisioni pa i gjurëm, qovë dhe anonim, vetëm të mësojmë të vërtetën, qëfar ka ndodhur me fatin e ti. Janë vajzat, bashortja janë nëna, motra, vlaj, që presi një lajmë të mirë për ti, uroj dhe shpresoj që në ditë në vijim të marim informacione lajme të mira për bardi Aleshin. Do të vazhdojnë në këtë momente me një tjetër histori dhe do të kaloj të historia e Nikol Beleshi të dashumish, i riu që ka unë burgjolloj kontakti me familjen në 17. nëntor të vitit 2018 familja e ti nuk asë një informacion që nga momenti që a ju largua dhe kështë shpreu dëshirën së do ikte drejt shtetit grek. Nuk djetë qëfar ka ndodhur me fatin e 21 vjeqarit. Këtë historie kemi trajtuar në studion e emisionit pa i Kanë bëritur dëshmi e ende nuk dhjetë asë zjo, jemi duke i verifikuar të gjitha, por kemi zbuluar se duja për para se të umbiste kontaktet me familje ka që në qytetin e Gjirokastrës. Brëmine sot me unë të arisil dhe një në fokus materialin e ti filmik me shpresën që mund të marim informacione edhe të mbrëmje për Nikol Beleshin. Ndjeki materialin. Nikol Beleshi është fëmija i gjash nga 12 fëmijët e familje së madhe Beleshi, me prindër Liza dhe ndretës nga mirë Viti 1997 e gjen Nikolo në Greqi, aso kohë e një adoleshent. Në Athin fillon punë në ndërtim dhe gjatë kësaj kohë, a i njëhet me një, një vajzë nga fjeri, Anon, me të cilën në njësin së bashku një mardënje. Finalizimi në bashkjetes, soli në jetë në vitin 2003 djalin, që mori emrin e gjyshit të i cili sot është një 16 vjeqarë. Katër vjetë zjati që të sija me deri kur Nikola ra prej konsumimit të alkolit. Jeta nisi të bëhej edhe më e vështirë, ndërsa a i në mënyrë sistematike bashkëshorten e ti. Kjo e fundit, duke mos duruar këtë situatë daljash kontrolit, divorcohet nga Nikola. Djali nga mirdita vendos të kthehet në atë dhe në vitin 2011, pran familjes në qytetin e lejës. Rinis kështu një jetë të re, ndërsa e gjenë punë në Gjirokastër dhe Sarand, punë të cilën e bënë për afro 2 vite me radhë. Në vitin 2012 njëse drejt të greqisë ndërsa kapet nga policia. Një shok i ti, me emrin Fation Deda, i komunikon familje se Nikol ishte në burgun e Lamjas. Pas i kryen dënimin atje, a i kthehet për sëri në lejsh për të bunuar, ndërsa vazhdojnë të, të kishte kontakte të regull ta medialin e ti, i cilin dodhej në greqime të amën. A i flet me familjarët dhe i pohon se po nisej drejt të greqis për të takuar djalin. Me kartën e identitetit me vete, ishte data 17 nëntor 2018, ku Nikol do të nisej me destinacion greqin, destinacioni cili nuk përkoj matës ma se qëfar i kishte komunikuar motrës. A i nuk shkoj, edhe me djalin nuk u takua. Familia denoncon humbjen e Nikolos në Shqipëri edhe në Greqi, pasi që prej 4 muesh nuk djetë më asgjë për fatin e 21 vjeqarit. E dhe materialin filmik edhe për Nikol Beleshi dhe Dashumic, regjedhë të japi pasaportën e ti televizive që ka përgatitur stafi a i është 21 vjetë, zhven Lindja mirdit, vënd banimi lejsh, ka unë burgjolle kontakti me familjen në 17 nëntorë të, të vitit të kaluar, është preru në familje se do të ikte në shteti greku, kështë dhe qënë edhe herë të tjera, por nuk djetë asgjë për fatin e ti. Gjurëm të fundit nga nga qyteti i Gjirokastrës. Në fakt, në momenti që e kemi trajtuar historinë e Nikol Beleshit, kanë mbritu shumë telefonata nga Gjirokastra, mi shteti të cilët kanë treguar se dy duke, a përparaset të shdukej, a ndodhesh në Gjirokastrë, pas i në këtë qytet dhe ishte shpreur dhe atyre dëshiran zë të largohi së rishë drejtë shtetit grek me disa persona nga qyteti i Balqit, por ende nuk djetë azjo për fatin e ti. Nikol Beleshi da shumish 21 vjetë, shka umbur kontaktet e përsëris 17 në torë të, të vitit të kaluar, 2018 me lindja mirë ditë, vëndbanimi lezhë, nuk djetë azjo për fatin e ti. Dyshojës është njësu drejt greqis, por e vërteta nuk djetë, gjurëm të fundit janë nga Gjirokastra, jeni duke par foton e ti. Nëse keni informacion, dini të vërtetën, jeni të lutur, të kontaktoni me emisionin pa gjurëm, qovë dhe anonim, të mësojmë bifati e këti 21 vjeçari i cili për disa vitesh edhe ishte divorcuar, është babaj i një djali. Uroj dhe shpresoj që në ditët në vijim të marim informacionet të mira edhe për Nikol Beleshin. Dhe në fakt, Mimoza e njësa programin me ty dhe dua ta mbjullë sërisht me ty, pasi kam dhe një minut konë dispozicion për parës e të temë në atë mirë dhe të leshikuzve, të përsëris të dhënat e tua, është shumë rëndësishme, brëmë në sotme, të japim detaje të dhënat e sakta me shpresën që ata që i njojnë historin tënde, të lidhen me emisioni pa gjurëm, që të gjemë oh. sa më shpetë nënën dhe babajnë tuaj. Dhe da shumish, Mimoza Lanaj, ka qënë me mua në studio ku ka rëfyër historinë e saj, është në kërkim të prindrëve të saj biologjik. Ajo ka ardhë në jetë në 24 vjetor të vitit 1985 në maternitetin e vjetër këtu në Tiran. Mëmsia, Klarita Binaj, atësia, Roland Binaj. Pra, Klarita dhe Roland Binaj dyshojë se janë prindrit e saj biologjik, ata që e solon në jet. është braktisur foshnje dhe në kur ka qënë vetëm 6 muajshe, që i bie fundi që shori të vitit 1986, u birsua ka qifti bega këtu në Tiran. Në moshën 13 vjeqare, a e mësoj të vërtetën, edhe pse prindrit e saj i birsus asë njëherë nuk ja pranuan. prandaj u largua e re nga shtëpia dhe umbi dhe kontaktet me prindrit e saj i birsus, brëmine sot me pyta dhe ende nuk i falë. Pra atë që kanë bërë me të, është e gatshme të fali prindë dhe saj biologjik vetëm të mësoj të vërtetën. është 34 vjetë dhe kërkon nënën dhe babaj e saj biologjik. Të dashumi që nëse e njini këtë histori, e njini zonjën Klarita Binaj dhe Roland Binaj, i një të lutur të lidheni me emisioni i paj gjurëm, pasi është vajza e tyre që e kërkon në këtë studio. Të falenderoj dhe njerë që të parta në këtë studio. Dhe tjo, dhe do t'jemi bashkë në kontakt. Oh. Të dashumi që kemi ardhë në fund edhe për mbrëmjen e sot, me bashkë do t'akojmi nesër dherja të renatën e mirë.